okuma. Ben emme demek kafeteryaya çıkma ha. Bir buçuk adalım papuça sandalım Allah Allah gerçekten. Hemen gel git. Hemen. Tamam deyişe filmin tamam. Pokoyu yapıp tiroli. Çi sana abone bireci. Sevdi. Kışam aktörü mi pokoyu payın lan? Ki pa çaldı. Pokoyu da jeli bu kanayı bu kon. Ye ne komune ne komune tetes ve him kon. Sa komo şkolan. Gani, ku ka dosh me ma kap telefonin pe dure, e une si al shesha. Edhe kur të m'ka ra në dure, veç me pështu telefonin, se ma ka që mëtra, jam prej zvitre. O, ku ku ma pas ka di telefonin. Që ma ka blin multifon, pasat mëtra jam. Ani bre gjin më se koj, haj se ta shoj në apet, po që ma mu kryt, që ma fëlqin. Dy dhap të mërom, a mi thej brel krup. O, dhe shko të haro dhe bëksh. O, se rëkona e filmit. Që është ka të dru dhomt, veç besin e kiko me qute dëndë fikë se komitë në e samitë. Nani, që nani, veç. Edhe mu ma kam shu që ta. Që që të ma kam shu, ama mirë jam, kështu mirë po dokë, no. Sa kishtë e në që të? Tit. Pa, tit jam, tit. Pa, pa, mirë, ka kështë. Tit jam. Pa, burak! Që të sëf tetës dil pejroni, që të sëf, burak. Ah, shejtan insan, burda, shejtan insan. Aj, Gjil, është s'me thiro këfërin? Ua, këfërin nuk është në Kosovë, mati, aj më të remë. Këfërin është në Veri. Pa, i me a. Po, burak! Testu burak, testu burak, aaa, aaa. Hemen gjel burda, Gjilje. Seni bini uldiriyorum da, hemen bjer kurda. Oj, teta Gjilje, është ka ju në ta që të saj? Që është pesë të sa të edhes? I këtësaj, ja bëni të markë. Ja bëni të markë. Po, po, se më herët që është i këtësive që ku jena. Ja bësh të markë, ka më në kallë krejve për rrës ujë. Oj, Gjilje, Gjilje. Ku? O, du Lulja. Ku du Lulja? Dur, dur. Dur, kız. Gel, gel. Evet. İyi misin? İyiyim. Bal. Bal? Evet. Çakma burada, çakma. Evet. Hı. Sahip dilim. Sahip dilin çakmak? Yok. Yok? Yok. Mi prishë syza të pika mua të saj gjil, mi prishë syza. Git, shejtan! O, s'përshë sem. O, kuku. Vaj gjil. Hemen benen gulda burda, hemen! A be, a më shëke po më shushën buqe, be. Neden olur da se delirsin? Ja, shpo t'ma vesh. Uf, çocuk, iyice. Bu matmin! İk, ik, Murat, ik, ik! Rindi, vallahi. Bu tong şişt açın. Hey, yıkam elmanın, yıkam elmanın. Mısır yıkam elmanın. Şeytan, pis millet. Ete prove, ete prove, si taş kumetir, Delta Security. O, zırtı mas. Alo? Delta Security, të lutna urgjet me orë të gjyra se më të bo filmin e një aktor u halakot. Të lutna. E, së të shëtë. Ho. Që erdhëm, erdhëm. Merhaba. E, o vlazën, veç ka dole se, veç punëtori thjesht jam unë e këtër. Po, të ta gjylim ka po me lujt, po shë zotë, ku shë zdi. Ju lutëm Delta Security, mëse mërni me vete, po është të në brena që të se ka me punu për në të ri. Fa në deri, të ta gjyli. E da ko më si një par shkollë më në jatë. O, shpitim. Oj, dashuria jetë shime. Oh, kuj për me pa të shikim, për me e qedhë komplet të upin. A je për një valgjim të buko. Oj, gullë isha ime. Më shënë për të vishëshe. Dhe ka me mu qiu në gullë që shumë. Për ta për iki pak qofën. Pashka dollë një kime, gunqe, për të ebë një pufje, shumë të letë, shumë buko. Ua, që zimë, ja gjitë, a? Pak. Për të mi përshë opat, një dë, një dë.
Ma shtru balet, ku im ka një vogël. Kur s'ma nga mor menja, që zim Kazanova të put valjonkin. Pa pasha ta këm shukshesh, shë bëj prov. Ja, furt këm, valoj. Shëfke, nga më shëpuna serioze. E ku më shkru një poezi. Tu mi-ai legiu gunceș. Ok, te-a? Bă, nga mă dacă am animenim. Hait! E do shu gunce, të dua shi jetën time, ma dje dhe më shumë. Dëshirej sinceres që unë të vdesh e ti të jetash. Unë edhe i vdeku dhe të ndjek nga latë. Për të pa mbushqeshën tënë dhe të buku. Më i gonqëja ime. Qëka që? Shikash. Shkollë dhe pak. A ke e mirë? Pa e mirë, disa janë njësa më knosë, me njerë ma kryte. E po që të është të shenë qa? Që ta man t'i mush është emocion, që nëllët. Që t'i në menu, që t'i më koncentru, o zhë qa mirë. Zhe ne kështë. Nuk e kuptët dhe shka oti. Pa dhe, pa, sa po, sa. Shë kupten? Hej. Qka? Ta po shkjeli. Falim drejet. Dë borë si ka cika kështë mora. E në takat e kësklu gjeve ku bo. Qa ishë i mirë? Shumë i mirë. Ata jam një propozim. Propozim? Pa. Zhakun ishte në propozimve nuk pranoj, po të ndëgjaj. Bleja dhe lulla. Gunqës. Mi e ki, shefem në komak, një lulla, pja bli, shumë lulle, bavo, shefke. Bavo, shefke, ja ki nish me mshu. Ta me shefa, e këmë bëti, e pëmësaj është. Bavo. E më disen, ka të këthi është, kur t'je me kërë, po? Merë një tri pulja në konsen që atë. Mi e për gunë që është, e jam a mu? Me të vesh me ongë në ekipe, shefke. A fa da që të pëtër, me ly, me ongë. Hej. Ku e ki ka qingën? Merhaba. Merhaba. Çok güzel yuşum, ha? İyiyim, iyiyim şimdi. Hey, kupu kautu bu zelati zamana bi. Azim di uladan cük tastın. Evet. Benim şajim Kazanova. Benim şefki. Gitti be şefki maşım kelbe şefku. Gitti ne? Gop, şe şo bir peru şeru. Abi şe. Koke hinta. Yem hi. Nga maşe hinta. Pa. Ma shi hinë të. Pa, pa, jam hi. Të je hi. E vetë. E vetë. E kom valokin. Pa. E dhe lymë kësaj dhe kitë vellë, bë në njëtë kujtë këthejnë o pigunë që është du me po vellë këtë. O kryu. Në regullë? Pa, pa, në regullë jemë. E ta bi pullë. Një. Haj. Ah, me që e bojë. Aramam. Ekipa i një ljubë, që tashti e kena skena katërt eksterier o bërë. E lullë, ka tolle breve qëpak? Me palon si konferenë të shtype që shto. Po që më e tonin të nalë? Se? Që, se nuk do të më po tonin, që të nalë? Që të nalë? Ju lutëm ekipa, ju kërkoj folje, po të nisin e thërën urgent se e ka gjyshën smut e lullëja për zavën sanë. Se lullëja... Krejti dhënë. Krejti dhënë. E vërtet. E vërtet. Lule posh zotin mës harra me prek play. Mas tani i bërtyme. Prek play. Hajt bërti të kryme, po e ku mëshune, më atje ratë jam. Qëtë nalë. 4, 3, 2, 1, aksion! Të dashur shikus, tash do t'ju të regoj një ngjarje që ju do t'merroheni. Një femër është kidnapuar. Që manat? Po po pje ndullë bë? Manat, Lule. Edhe njëherë, të dashur shikus, tash do t'ju tregoj se si u kidnapua një femër. Ko fa, që ka boj, Lule? Një aeroplan, dikon për njën. Një aeroplan. Back in travel! Lule! Falj, falj, ku është?
Ce de bac trave. Așa. Hai, hai să vazhdojmë. Hai să vazhdojmë se nalt tash. Shkojmë në vendin e ngjarjes. Hajde. Indexhej disa zëra. Sevdi, indexhej disa zëra. Uaj, sevdi, po indexhej disa zëra në vendin e ngjarjes. Sevdi. Sevdi. Nuk ta ka ndjith gojen për du, du. Fal. Më ndimoni, e lutem. Zoj, që ka ndodh me juve? Më fal, Zënjush. Zënjush, që ka ndodh me juve? Më kam plagosu në tri vende, shikoni. O, veç pak. Nuk kam plagosu tre vende, se dhe të me dollë gjoku. Të ju më kanë kidnapu. Fal. Apo, këpëta, shkrim. Qa kanë dëllur me juve, Zënjush? Më kanë kidnapuar, më kanë lidhur, dhe shikoni janë thore tëra që tri dit nuk kanë piruja. Po kush të kidnapoj? Tre persona gjigant. Tre burra. Pse të kidnapuan? A thua pse, vetëm se janë femën. E shini organizatat e huaja, e kanë kidnapuar vetëm pëse është femër. Ja, qka do të thëtë, ne femërat të jetojmë Kosovë, të kidnapojnë, të ridjet. Po, shtjau dhe pak se një, poj. Poj, gjyë. Una. Nuk e kumë lëshu. Qka? Play. Nuk e lëshu të njëna? Kushtëm ju një, kumë një kejtë, po nuk e kumë një qizu. Veç pak tash prej fillimit apeta? Apet, edhe një. Vallohi, ja. Me mui, ja. Shtek që e hupin e punën tem, për ty që te kësë kësi far filma, që me kësi far amatura. Që dhe Ilberino. Alo, Florenzo, po që erdha. Hajde, si. Ciao, bella Gjila. Se vdi, e kam nevoj për që të skjen, se vdi. Jesëm, kene fara këture, kjo me kaj libert nalt. Lule. Kalëzën drejt. A ma ke bot qëllimisht të kellë shuplej? Jo, ne kumë lëshu, për e fshiva. Qysh me e fshive? Pas lu i ke mirë, nuk më pëlqej. Qysh me lune ma po në këto hëllë? Sa më e që më bërë? Pa dimë që më dështë të firmi kisha me kri dhe s'ke nuk pëllë. Hajtë se e bukan përshkej po më për kajtë, hajtë se e gjiran të shumë. Jo, ne! Ma sa bot dhe i finur, ma sa bot dhe i. Kati kështë e kryshit s'kin. Sumit kujna mi besu. Vetë ku më përë, edhe të njështë, regjësërë, kameramone, krejtë vetë më kry. Prapë të kam bo nervoza. Pa, filmi ka stres, se ka njerë nuk shkujnë skenat, që shki që atë të? Gjull, një do pësu për stresin. Ja, nuk jam dëpsu për stresin. Fitnesi të shkua? Ju, mras, fitness nuk jam të shku, po jam të pi një qaj Valentinas Stur. O, 5 kila i këmum, që shumë ka humor, këtë në kejtë. Që kocka? Hej, a në marrë dhe mu se kam nevoj me hup do pesh. Ju, ty s'ki nevoj me hup pesh, se së më pëlqen, tani. Të kumë pa onda. Që shumë ke pa? Shkum të rrethe marigones, e hinet e nota brillant, e mërë një tepet koq. E më hypen tepe, e fletërej shumë bashk. Lus, apo vjen me njerë të bojondrë në realitet? Veç merëm, e ku dushëm? Hajte me mu. Unë veç pak, a ko mundësi me përshëndet fjallin e më të rëstem, se shumë i pëlqen. Qërë? Tre jeshen, që të përshëndete. Shëko emre? Muallem. Muallem? Pu, emrin e babgjyshet e ka. Qërë për gjyllë djallit emrin Muallem? Hajde përshëndete. Muallem. Ose rinë TikTok. Se ta. Qërë, Muallem? Qërë për gjyllë Muallem, që i bjenë kjo? Muallem është fjallë. E babgjyshin e ka pos emnin, Muharrem, mund është me thirë mel. Të ndëruar shikues,
Ju njoftaj se më duhet me përfundu emisionin për sot, sepse tani do të filloj me orën e gjuhës Shqipe. Ju e dini që ne zëher për fund i falemdrojmë dhe sponsorët tanë, se cilët janë butiku Tina në Prizren, e cila, përveç e zbukuron galerin tonë, ajo zëher për kujdeset edhe përveçet e mija. Gjithashtu edhe Vlona Handmade, e cila është për kujdesur për këto varse të bukura. Dhe për fund fare, për gjithë ju që keni aranzhuar dasmat, kana gjegjat, synetit, e dini Zoom Production, ma i mire, për mjavin gjizdu. Atëherë dini në misionit tonë të ardhshëm, natën e mirë dhe ju faleminderit, mos harroni, dërgoni mesazhe. Natën e mirë! Murat, a i ke bo detyrat? Ju më shyshe. Pse, Murat, si ke bo detyrat? Sepse duke që ka mon në dashuri. A më se pak i vogël ti më ronë dashni, Murat? Eh, dashni jam quqe që pët vetke. E ku shko ka kjo, Murat, e një one? Eqë të pavushe me dimi në gjyë të bordë në duket. Pavushe me dimi në gjyë të bordë, a? Po. Nga Murat, kësa i here po të fali. Kjo orë që shkjo orë di pa përgatit. Po orën tjetër kur vesh, du më marrë di përgatit. A u bo? Me e gëmë shushe të e fjollin që do të vi përgatitëm. Qashto? Shushe? A pi një kofë dhe të flashin për dashurin time, ma shje pa shkela pa otë në dëshu të kafesh këtu? Po, shumë idej mirë, po, kofën e pion? Po, ty ta kisha qitë një langë. Ama, jo tash, pa hajte, hape fletoran. Me e gu zhemë, po me ne i mshushe më falë. Mësuse zemër. Hajde, fillo, njësir e parë mësimore, shkruje. Mama dhia dhe kecat e saj. Shpiuna të nëndë. Pa sa zhutë jemë. Gunshe? Urnosh, Hazem. U banuve pak? Puna që ashtë të pëllypsh, Hazem, që me bo? Puna pet? Dashuria nuk pet, Gunshe. Gunshe? Urnosh. Ka morë qa kajra fila për ti? Nuk jo në karaj fila, që Hazem janë të rënda fila. Edhe më sungut me një herë, me to. Mi e ki... A pufëm? Jo, qazëm. Pse? Po du me fillu me disa letra. Letra dashurie, këma ak, o isha mu pëlqin poezit. Janë shumë të bukura. Jo, qazëm, nuk janë letra të dashuris, por janë letra kërcënime. Kërcënim? Po. Qa, për t'i lezaj? Aj. Më kena mbojtje? Sa detja, qazim. Unë jam dashuria e vetë me ti. I badete, mos shëmo me qazimin. Edhe një tjetër ke se vdia. Qazimi është zamërtyës. Edhe për të pëlqan që asë zëma? Jo, ashpak. Kjo është nga e kalua. Të këmë thonë dhe këmë poshë një kalu me të fështje. Të është më kuptu. Nuk po më interesan që asë zëmë. Unë nuk me ime pranu kështo. Kështo që lam të mirë. Ku lam të mirë? Këta gëshë, gëshë, gëshë. Qazem vesh më se bo pak më të fështirë. Shemër, e? Era benzim! Ej,
Mirë dita. Mirë dita, ordërani. Falni shpia gjyllës. Shpia gjyllës për shka për duhet? E kem një dhoratë, një porosi për ta. A, më e mi adhonu në unë jem shoqja e gjyllës e vdia. Po, veç duhesh me në shkru? Pa tjetër. Ku? Që këtu tutem? Mhm. Vetëm pak. Fete mi a gjyla, fi. Se ja hum qa për pak. Që te gjyla? Qorro. Falim deri. Falu shëtë mirë. Pun të vonë, mos e lëbni. Mitën e mirë. Hajde për të mira. Qa ka porosita ja dereq? Ho, lehna të erë. Ja derenet. Për të të shqe për plakësh, a? Për ty beta dhash, e moj për veti. Hajde, hajde, le, natyrel. Gat janë të çuditshme. Aq ma shumë i dashurën, aja ta thujen zhemrën. Shamire ka shku shkimtaj. O, zhët me qitë shtatësh në Facebook. Shiko, shiko, shfa thot. Femrat aq ma shumë i do, ajo nuk të respekton. Qa zem po e te pranë? Shemë i gunë që njëm duke legjua libë. Duke lexuar libër edhe e ke kthy mrapsht. Po në këto e kum lexu ma. Unë e di pa menç, ta shte lexej mrapsht për shpja gjenaj kuptim tjetër. Gunqe, po ty, komplet këto libër që apishe im shej për menç. Qazem, a mun është mas me përcjell më kur? Shemre, shem të të përcjell. Gjithë kun ku do që unë shkajt i delj. Peshe dhe bë mokin që pashke hek. Që po, ka dal. Shë e lema mu, lema, shë e hone. Qa zem, nuk du me t'pa kur mo. Thashe dhe së ditën, mësën për cjell, ku dhe që shkojo një dhe ti. Shaki më gënshe. Kje pashka moshe dhe gjesh mëre. Shat pa ona? E tash, do e shohim një storie shumë interesante, e cila edhe mu si regjisore pa më sfidan. Shumë interesante ku mbo, do e shohim. Qikus të dashur, sa do t'ja prezentoj vetën tam, se unë jam punëtore shumë e madhe. E me ka du se sa punëtore jam e sa pasër di me majtë shpinë, që, pjo ka dhe i fshesë në Gjermane, cilë mundin i me brite IREX online. Fsi, fsi. O, shëref kë irdha, që am kipëru? Ta kum vjen day to day. Wow, bashkëm pas nevoj për një mikser. Faleminderit shumë, Sheref. Buqe. Urna? Ko mort për drek. Për një me? O, bashkë një që muhëron, që rëmë qarë pite e kom qitë me dur të e mija. O, ta ongësa, pitën ta ongësa. Ama këtë pitën, ju mundin i me gjithë vetëm të restorant Votra në Lozanë. O, ku më të qumë që atje. Për një me! Keme hi me përnu në kuzinë. O, zot, a din mëra une përveç piteve, a di që a di me maru? Qka? Të lumba. O. Sham pite. Oj, buqe. Afro të punë thë pak. Qish? Të punë thë pak.
Afra. Qa kjo armë më puta, kjo armë më ngërpite? Stop! Që ta e dirta, qa i the? Qa tha? Afra më të pusëm, tha i ke. Kjo është nga cimin. Po t'jam tha që shto i gjyllë. Kusht ka thonë? Ja, pra të dashur shikus, ishin nga cimimet si ndodhin. Ajde të puthi edhe ty, pra. Edhe mu dhe më puthi, ha? Nëli kamera, nëli kamera. Lugja jam, e qure. A lugja jam? Po më dreqë që ha. Se me njëherë mu gjezë ato. Hajde, në të shmajnë, djallë. Kape yllin. Ik të shmajnë, policët. Po, hajde, o të rote, edhe dhe më rriva nivellet. Kape, qëtash e kemi me mende, kape qëtash. Alo, shef? E ku mlyu këto krejt, veç ula dhe është pushoj pak. Luj, shefke, luj, knasho, be. Bile dikosht të shia jetën. A e mirë, shef? Jo. Të karon e tullë në krya? Ka o domë, la, në zhemër. Që është domë, la, në zhemër? Më kanë lëndu. Kusht të një start? Pella, shefki. Për një me e kia? Jo. Që? Gunqa, shefki. A lënë futbol gunqa, ose pas në di? Me shfush lënë, shefki. A keni bo tërminin, zëmë keni thirë, së mirë shto. O, shefki. Më ka lëndu shpet nesh, më ka vro zhemrën, më ka thuj qëp, më ka bohe. U dopi me jetë. O, shef. Shef. Shef, a i tu kesh, a i tu kajt. Dyat, e pëm keshet, e pëm kajt. Shja mirë. Në këtë shpja bojmë. Janë këto dy punëtore që tashe kanë orarin, që dolin pi punës, këto të fura që punojnë. Këto dy atë... Po dhe? Nuk jam e në të e shumë, shefke. Jenca të ka thirë. Ko që më ka thirë? Jenca. Për në me, ha? Po, ata bëj gati kostumin e alumini. Nuk jam e në të e shumë. Nuk ja ly kokojnë. Edhe nga shëdetutje, nuk jam e në të e shumë në femna. Kaput. Shdu mo, me po shpun me të, hesh. Hesh, bashko. O, shef, a ke dolla neja? Neja? Ju më veri. Që po thu kështu me femna, mo, kaput. Shilulja po me nëna? Po te? Sha po të gëna në ty, shef, ke më fal. Jo, shef, në nuk e menua ashtu, po të tjela pak do kështë si ajo lulja. E vëtet, dhe Gjylla më ka dhe, o, jo, më shëmë shtja në ishi, nuk kemë në esho i fabute. Ok, do më dhe ju. Shfat, më. Se u tuta valoj, ja? Se e nga bëq dhe vetë që përpunoj këtë tonë kohën, edhe me ty ka më përpunoj. Më shëfellit. Ok. Edhe unë se di qka u boshe, veç pat ka dhe pat disponu se lja. A disponej, star, se së më pat shre që shta. Po. A ma qenë gjysën e rogës? Qëtë mëj? A të një shati është atë. Nuk e të? Jus. Fun një mujët. Pa? Qenë të nuk të këmë. Unë e fash vi pak të bëshedoj, të qoj hollët me puntuin të më doshën. Po ju, puntuin nuk dënë. Vetëm me të këpatë. Mami shkejnë, mali shkejnë nga mi që atje bëtash. Dhe koj kejtë shkejnë, atë shtëm këni o, kejtë. Në falë, është e hajgore bona. A vyta është një zëtërë, një alipë.